Përshëndetje të gjithëve. Receta e ditës së sotme do jetë e veçantë. Do përgatisim kukureca qengji me qep. E kam përgati paraprakisht plancin, i kam larë, i kam shplarë. Tani i kam gati për të gatuar. Kam përgatitur 3 kukureca, kam lënë dhe një pjesë për ta demonstruar, për ta përgatitur, është pjesë plancë. Këto janë zorë. Me zorët mbledhim plancin. Mund të bëhen kukurecat dhe me mushkëritë e qingjit. Por mua më pëlqen shija e plancit. Është e thjesht mbledhja. Gjithë puna e kukurecit është vetëm pastrimi i zorëve dhe plancit. Unë plancin e kam vendosur në gëlqere dhe nuk të mundon shumë në larje. Filloj me përgatitjen. Presim 2 qep gjysmë rrethore, janë qep të plota të mëdha. Do t'i vendosim në tenxherën multikuker, të gjithë e dim që plënci ka shumë vështirësi në zierje, do goxha ko të zi, ndaj këto tenxhere, ose tenxheret e presionit e zi shumë shpejt. Por kjo tenxhere nuk e shkatëron plënci, nuk ja shkëput zorët nga plënci. Ndaj dhe mua më pëlqen ta përdor këtu. Shtojmë 2 qepët, ndezim tenxhere në opsionin e skuqes, dhe meremi me prerin e përbërsve të tjerë, kemi 2 qep të njoma, i presim edhe qepët në pjesë të vogla, i bashkojmë me qepët e fata, filloj të skuq tenxherja, e përzije i merë pasere, kemi 2 deg me selino, i presim dhe selinot në pjesë të vogla, dhe do t'i bashkojmë me qepët në tenxhere. Kjo është ajo mënyra tradicionale e përgatitjes së plancit. Ktu kam një hudhër të njomësh, kok hudhre, por nuk ka arritur t'i formoj komplet ato thelpin, ndaj un po e vendos të gjithë hudhrën në tenxhere. I prem të gjithë përbërësit që do na nevojiten për të përgatitur kukurecin, tani do t'i japim një skuqe. Kjo tenxherja i skuq shumë shpejt. Thjesht duhet të qëndrojmë këtu pranë për t'i përzier her pas here. I shtojmë pak krip, i grim dhe piper të zi, dhe vazhdojmë përzierjen. Si e shikoni ran nga volumi qepët, shtojmë 3 lukëqelle me salsë dhe vazhdojmë përzierjen. Vetëm 5 minuta kohë kërkon kjo tenxhere për t'i skuqur. Është momenti për të shtuar kukurecat. Do i vendosim në tenxhere. I shtojmë pak kryp. 2-3 gjethe dafine. Do t'i shtojmë dhe 3-4 karajfila. Vetëm 70 ml ujë, se këto tenxheret kryojnë vetë ujë, ndaj nuk kërkojnë shumë ujë. E sistemuam kukurecin, e mbuluam me salsën e përgatitur. Është momenti për të mbyllur tenxheren. I vendosim kapakun, duhet patjetër në një drejtim me tastierën kjo pjesa e kapakut. Do zgjedhim program për 25 minuta. Do i japim butonin start dhe tenxherja fillon nga puna. Për 25 minuta tenxherja ka përfunduar zierjen. Para se të hapim, duhet të lirojmë këtë valvulën e presionit. Si shikohet, kukurecat kanë zierë perfekt. Mund t'i konsumojmë edhe kështu si janë në tenxhere, por unë do t'a përfundoj procesin në tavë. I shtuam një tufë me në energjik të freskët dhe vendosim kukurecat në tavë. Do t'i pjekim për 15-20 minuta sa të thekrisen pak sipër, në temperaturë maksimale dhe më pas janë gati për të konsumuar. I vendosim në furrë. Kjo është gjendja e kukurecit të pjekur, mundet edhe ti piqni më, por kaq është okay, mua më pëlqen kur bëhen pak me të ngjyrë. Sipër majdanos dhe kukurecat janë gati për të shërbyer. Shikoni sa të mirë që duket, nuk e di ju, por kukurecat janë të preferuarit e mi, pasi nga që kanë shumë punë në larje, ndaj dhe na shijojnë. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.